Sa ftoht në zemra, sa zhurmë në telefona. Ka ardh koha e teknologjis, harrum shpin fare fis. Nipa do jam besa në list dhe si numra, jo si mish, ah, ah, ah. Kusheri jemi që sin sin, shumë sin, pak si e njeri. Me motra vlaznin story e por në tryez veç qeshtje ironi, ah. Plot telefona, internet, si me pas botën dorë, po s'kemi kohë për një kafe, për një muhabet që s'shkon store. Thën jam i zgjuar, kam mend, duan me thanë qka me mendu, po kur thyet shpirtin gjys, s'ke kujt me ja qu. Nuk është njerëzia si përpara, Jo. ku ishte harmonia, dashnia e rrallë. Tash lavdërojnë, pastaj qajnë prapa. Më shkruajnë mes nat, po nuk vim pa. Nuk është njerëzia si përpara. Zemra U humbe sa n'rjeta, fjall pa pesh. Si huaj ndihesh në shpi të vetja. Ku është njeriu Që e qujshim vla? Facebook, Insta, TikTok chat, WhatsApp fake, zemra flat. Online, kejt dita nata. Offline, shpirti syte gjata. S'kan respekt as muhabet, si me fol me mur betoni. Like t'vin, po jo një përqafim, një më fal, kur zemra t'kona, ah. Bo njerëzia pa kuptim, kejt po veshin maska, filter. S'kuptojnë njerëzin prej vërteti, veç krasojnë vetën piktur xhepit, ah. Atë lavdërojnë, atë shajnë, s'di, një ditë shok tjetren harro. Po unë e di, kush rri me mu, kur fike dritarja e telefonit n'dom. Kush të rrin afër kur s'ke sinjal? Kush ta mban dorën, jo profilin virtual? Kush të mon zemër, jo në follow? Kush të të du, jo të shkruj nesër ndoshta. Nuk është njerëzia si përpara. Jo, s'është. Ku ishte harmonia, dashnia e rrallë? Tash t'lavdërojnë, pastaj t'shajnë prapa. Përqafojnë me fjall, po t'lën vetëm sa. Nuk është njerëzia si përpara, ah, zemra U humbe sa n'rjeta, fjajt pa pesh. Si huaj ndihesh në shpi të vetja. Po prap shpresoj me gjetë njerëzin në ne. Sa ftoht në zemra, Sa drit në ekran. Ktheu të njeriu Para se t'jesh vonë tamam.